Pochandeitie. Hvor heter du? Olivia Poka. Olivia, hvor slags kommer du så? Babi. Olivia, për 3 muaj, ke qenë në skem. Kemi qenë bashkë. Na tërgo pak si e ndjetë të 3 muaj. Këto 3 muaj mi janë dukur si 2 ditë dhe 2 atë 3 dhe më shumë. Jo, kaq. Jo, kaq. Nësa për babin, si janë dukur 3 muaj ditë për ditë duke shoqëruar Olivia. Ndoja ka lësh mikrofonin babi. Shumë i gëzuar për Olivia, shpresoj të jetë më shumë më përpara. Po, si të dukur Olivia gjatë performancave të saj? Për prindin duket mirë gjithmonë. Për prindin duket mirë. Olivia, si të janë dukur ty gjitha performancat tuaja? Ka pas në njerë kur babi s'ka plëcuar dëshirën, ku je zënë me babi, va, babi dua kështu, t'ka thënë jo kështu, po ashtu. I mi ka plëcuar gjithë qefet. Gjithë qefet. S'ka mas një. Po, Olivia, si do ndjesh kur në skenë do thirret emri fitues Olivia Poka? Dhe qaj! Dhe qaj! Se kam shumë emocione dhe wow! Dhe kesh shumë emocione. Sa, Olivia është vajza fituese e qmimit të valcimit të mirë. A mund në thuash sa është privilegjë për ty kjo? Është shumë, po presim më shumë nga Olivia. Kam të shqyt pres më tepër. Po, Olivia, në skenë për pak ti do marrësht edhe kupën e vajzës fituese të këti qmimi. Më thuaj, e prisje që do të vje kaq? Jo, nuk prisja ka shumë. Si të duk dita e parë kër erdhe? Dita e parë nuk isha mësuar akoma me njerëzit, po prapë të prapë, pa nga ditën e dytë të mësova dhe më shumë. Mësova dhe më shumë. A kishe ndonjë kënë që nuk e pëlqeja aty? Përveç kikës ku të atë. Si ma i menë pa shumë. Si ma i menë pa shumë. Babi Olives, Sa është i, më thonë, mesazh i fortë që t'i ftojmë gjithë prindrit që të bëhen pjesë e jona? Sa më shumë të marrin pjesë, sa më mirë është për fëmijët e tyre. Sa më shumë të marrin pjesë, sa më mirë. Nërsa për ti, Olivia, ke ndonjë mesazh për bashkëkundëstratarët që të vinë dhe të bëhen fituesi që është puna jote? Them të vinë se ky kursi është më i bukur në botë. Më i bukur në botë. Kush nga përforcimet tuaja të ka pëlqyer më së shumti, nga gjithë ato që ke performuar në skenë? Erën e parë. Hela pa nuk halot, ja. Nërsa, kur të ka përqyrë Olivia më së shumë të që këtë qenë, wa, më bëri shumë kënaj? Në Kosovë ku morë gjithë në finalen, që ku më fitë e qmimin. Në Kosovë, rëmë. Që të du Kosovë ati, Olivia? Shumë e bukur. Shumë e bukur. Po në rrugovë si ke kaluar, Olivia, e marë men? Po. Ishte vështirë atje? Ja. Ja. Ke kriju ndoj shoqe, apo ndoj shok nga kjo e spektakl? Shoqe. Shoqe. Dhe cilë është mesazhi juaj për gjithë njerëzit që do të marrin çmime? Ke ndonjë mesazh? Që të marrin pjesë? Të vinë, se e thash dhe më parë, të vinë, se kjo është kurse më i mrekullueshëm, nuk e di, por më duket shumë i bukur. Shumë i bukur. Çfarë ndjenjë është kur në skenë sonte vajza jote fiton? Nëse të arrije të fitoj për sëri, për mund është në djenë shumë e bukur. Nëse të arrije të fitoj për sëri. Olivia, babi thë nëse do arrije, po ti ke arrije për betam. Shpresoj. Fajndej shumë. Përshëndetje, unë së dhe t'jem shumë ndryshën nga ratë të tjera. Unë së dhe t'them një poezi shumë të bukur që ja kushtoj familjes time. Nëna ka rom që ty të lumturon, për t'ja fëmi saj, ty të qetëson. Babaj ka fjalë që ty të shpegon, këshillat e babit ty të mësojnë. Vëllau ka mbrojtje që ty të ofron, besnikëria e vëllai ty të forcon. Motra ka dhimbje që ty të tregon, dashuria e motrës kur nuk mbaron. Faleminderit.